Ne rikthehemi. Jemi transmetim dhe një herë. Jo vetëm. Jemi 4 tashmë. Më lironi t'ju prezantoj Edmond Çera, Genti Çera janë pinjak, vëllezër, student në Universitetin e Kansas. Bujqësor. Bujqësor. Se janë keq kur thua. Faleminderit për ftesën. Arsyeja pse i kemi ftuar djemt është sepse në fakt kanë prezantuar, kanë qenë në një konferencë të rëndësishme të tyre, pra flasim për Fakultetin e Ekonomisë dhe Agrobiznesit të Universitetit Bujqësor të Kansas, për të parë të gjitha pritshmëritë dhe këndvështrimet që kanë studentët për ekonominë, për biznese sociale, për të analizuar, për të bërë punimet e tyre dhe për të përmbledhur në këtë botim. Pra, unë po ju prezantoj botimin e parë, cilja e agjendëve ekonomik përballë sfidave aktuale të zhvillimit të ndvështrimit studentësh. Pra, është ky botim i cilën i referohen punimeve të studentëve të fakultetit edhe njërë të Fakultetit të Ekonomisë dhe Agrobiznesit në Universitetin Bujqësor të Kansas, që më shkas dhe më rudh nga një tjetër botimi më parshëm, që është konferenca e 11 kombëtare studentore, diagnostikojmë, kërkojmë ndryshim dhe rritjen ekonomike, që mos të ngarkojmë shumë, po i bëjmë vetëm një prezantim. Se është mëngjes. Po pra. Do të flasim pak me terma jo shumë ekonomik, çuna për efekte edhe të shikuesve të kuptojmë pak më qartë. Pikërisht se çfarë bëhet fjalë tek këto libra, çfarë keni përmbledhur? Para shumë me fjalë më thjeshta siç edhe ju na për ta thjeshtuar. Se me terma ekonomik do të sigurisht do të merremi, pra do të shkojmë në hon. Do të merremi vetëm me njërin libër nga këto, e para. Ajo që duhet të theksojmë është se këto konferenca, siç i quajmë ne konferenca, janë përpjekje të studentëve për të shpjeguar, për të kuptuar më mirë, ose për të thënë se unë mendoj, për të jetuar, për të sjellë një vështrim kritik ose edhe risi mbi fenomenet ekonomike, bazuar me një metodik, me një qasje të tij. Në këtë vazh, në këtë justifikim, konferencat e studentëve për fakultetin për ekonomi zhvillojnë aktivitete të tilla si secili një grup studentësh organizohen dhe ftojnë, bëjnë thirrje për studentët e tjerë të marrin pjesë me një punim. Punimi quajmë jashtë shtetit quajnë artikuj, domethënë pak më lart. Artikuj. Por me modesti mund t'i themi punime. Jo, artikuj mund t'i quajmë. Janë punime dhe me një proces paksa të ndërlikuar. Po e ndalemi këtu, po është një punë kolosale nga studentët, fakt. Ndërkohë për të sqaruar në foto shikon në momente pas zhvillimit konferencës. Kjo është fotoja e shkrepur e rastit, si thua. Aty është prezent disa prej grupeve të studentëve që kanë marrë pjesë, por aty ishte i pranishëm edhe dekani i fakultetit së bashku me pse mos ju mbështesin? Po, duhet ta theksojmë. Edhe në këtë pamje është grupi i organizimit që ka bërë prezantim. Po, kur çelëm konferencën, ajo çfarë ne duam të theksojmë është që studentët nga viti në vit po tentojnë të shkelin në disa terrene të ekonomisë, të analizuarit, domethënë gjithmonë sipas këndvështrimit të studentëve, në disa terrene paksa të ndalikuara, delikate, të cilat neve na bëjnë të mendojmë se jemi në rrugën e duhur, në atë kolonën që arsimi i lartë duhet të përqendrohet akoma më shumë, jo vetëm në procesin mësimdhënës apo të transferimit të njohurive, por një kolonë e veçantë. Arsimi i lartë është edhe kërkimi shkencor. O Gent, meqense po thoje, domethënë po bëjnë analiza këtu bëjnë çfarëdo lloj soi njerëzish, që ndoshta se kanë asfare iden. Gjithsesi, juve siç e thatë vetë, është shumë e rëndësishme jo vetëm të çojmë më tej mësimdhënien, por edhe të bëjmë analiza mbi situatat që jemi aktualisht. Libri besoj se ka një situatë aktuale apo jo? Kam përshtypjen. Si shikohet këndvështrimi i studentëve, si e keni analizuar situatën, si e keni parë zhvillimin ekonomik i Shqipërisë, nëse ka patur zhvillim ose jo? Në fakt kjo na shpëtoi. Tematika është e tillë. Kjo tematika e konferencës është e tillë që ka pranuar në çadrën e saj, ose në strenën e saj, shumë diskutime, shumë tema, shumë fenomene. Fjala bie, grupi ku ishte pjesëtar Genti ishte një qasje ekonometrike për qasje pak e ndërlikuar, por që hetonte lidhjen e vlerës shtesë në ekonomi sipas sektorëve dhe kreditimit, për të kuptuar se si shkojnë. Është kreditimi që shkakton rritjen ekonomike në sektor, po flasim. Apo anasjellta, pra. Dhe
dolën ca interesante. Interesante. 5 minuta më përpara se sipas gojdhenave më duket se është ndryshe. Interesante aty punimi është që pavarësisht aspektit metodologjik, hapat që duhen ndjekur edhe dalja në konkluzion, mua më thjesht edhe për efekt të kohës, e gjykoj të arsyeshme vetëm të përmend konkluzionet. Një nga konkluzionet më të mëdha është që është kredia ajo që shkakton në vlerën e shtuar, duke nënkuptuar që mos prit rritje ekonomike pa u stabilizuar dhe pa patur një rritje të kreditimit, e para. E dyta, ndryshimet mes sektorëve. Që do të thotë? Që do të thotë interpretimet mund të bëjnë, po, besoj se është e qartë. E dyta është që ndryshimet mes sektorëve si për vlerën e shtuar ne konsiderojmë gjithë vlerën që shtohet brenda një tremujori, në bujqësi, në ndërtime të tjera me radhë, të sektorët e ekonomisë. Ndryshimet janë shumë të theksuara mes njëri tjetrit, janë më të theksuara dhe sesa kur e shohim atë në kohë, duke nënkuptuar që duhet ekzistojë një sektor i cili udhëheq të gjithë të tjerët. Kjo mbetet për kërkime të mëtejshme. Duhet para vitit 2007 ka qenë në një diapazon kohor ka qenë sektori i ndërtimit, ai që ju udhëheq të gjithë të tjerët, nxis të gjithë të tjerët. Sot nuk jemi të qartë se cili është ai sektor. Nuk ka një. Dhe të nxisim, të orientojmë edhe politikat strategjike, më kuptoni? Për shembull, nëse ishte ndërtimi, të jepej hau për zhvillimin e shtikan. Sot jemi është pak e turbul, si thua, jemi të paqartë. Sot janë fara. Gjithë njerëzit paqartë, biznesi paqartë, tregu i paqartë. Është i paqartë edhe për ekonominë e vendit, se cila është biznesi i cili është më fitimprues dhe lider, po them, i biznesit. Ne pikërisht këto punime që bëjmë ne, pretendojmë t'i afrohemi me modesti, t'i afrohemi t'i vim në ndihmë politik bërjes apo vendimarrësve në këtë fushë. Ajo që është e rëndësishme është që nuk ka vetëm punime ose artikuj, ose prezantime, vetëm rreth një tematike. Këtu është e shumë llojshme. Për shembull, mund t'i prekim më kryesore, cilat prekin drejt për drejti. Meqense edhe pak më parë ishte një zonjë që foli për biznesin social. Këtu ishte një punim për në konferencë, ishte një punim për risi. Biznesi social është një risi. Edhe e shihni si zgjidhje? Në vendin tonë? Në vendin tonë, me sa di unë është krijuar një agjenci e cila stimulon këto, bashkërendon gjithë punën e tjera, është risi dhe me sa di unë dhe me sa kam lexuar, biznesi social në Shqipëri mund të përbëjë një terren të përshtatshëm edhe për zbutjen e varfërisë. Pra mund të se kjo është përdorur në gjithë botën. Po, kjo është faktikisht kjo është e bukura e biznesit social është që nuk është donacion, nuk është të luftosh varfërinë përmes ndihmave. Jo, është biznes, por i kontribon edhe këtij aspekti. Është pjesëmarrje. Po, duke dhënë mundësinë për të krijuar një biznes, për të punësuar disa të tjerë edhe të zgjidhësh problemin e krizës në rrugën e punësimit. Po, paka shumë në grupin tim ku isha, duhet përmendim edhe njëri si konferenca, organizime të tilla, aktivitete të tilla, sillin edhe ura bashkëpunimi mes jo vetëm mes studentëve, por edhe mes studentëve për shkak se do të bashkëpunosh të hartosh një por edhe mes fakulteteve. Grupi ku unë isha pjesë, isha nga fakulteti im ku jam, fakulteti ekonomisë dhe agrobiznesit, dhe nga një pjesëtar ishte nga Fakulteti i Ekonomisë, Universiteti i Tiranës. Edhe gjykojmë me shumë rëndësi kjo, jo vetëm për nxitjen e miqësisë mes njëri tjetrit, po. Kjo është një shkëmbim vlerash, një bashkëpunim, një urë që bashkëpunon. Duhet të theksojmë se problemi të dhënave në kërkim, nëse shumë kush e ka vënë re. Të dhënat janë shumë të diskutueshme në Shqipëri. Prandaj të dhënat tipit, të dhënat statistikore, për shembull, punësuarit. Po, është pak e kontradiktore. Niveli i varfërisë. Do t'ju sjell një shembull për ta kuptuar më qartë. Një profesor të fakultetit jon përdori të dhënat e drejtorive të bujqësisë në Carrethës, po them se ku, dhe i doli në përfundime me diametër të kundërt. Çfarë do thotë? Ai hetonte marrëdhëniet mes bujqësisë, se si janë kapitali investuar dhe punësimi në bujqësi. Ku teoria aty çka doli në përfundim ky punim, doli se
kapitali investuar. Si dhe punësimi na çekan në kundërshtim, në lidhje të kundërt me prodhimin që prodhon vetë ferma. Që do të thotë është lidhje abstrakte, absurde, jo. Si kapitali investuar? Kapitali investuar ndikon në prodhim, sepse ne investojmë në shtërimin, në shtojmë. Po ju thoni që nuk ka ndikuar kapitali investuar në po. Domethënë sa më shumë të investojmë, aty na del aq më pak prodhim marrim. Apo sa më shumë fusim në punë, aq më pak prodhim marrim. Pra e solla këtë si shembull si është për të kuptuar se të dhënat është problemi i të dhënave dhe jo i terrenit, Të dhënat janë shumë diskutueshme. Dhe ne shumë herë dalin në qarqe, domethënë studimet janë edhe në nivele mikro, që do thotë ulesh merresh me individ të veçantë, dhe në makro. Në makro ishte ky i Gentit për shembull. Po kishte një studim, një kërkim, një punim, ku ishte Gjergji dhe një prezantim shumë dinjitos. Ishte po hetonte se si është marrëdhënia mes faktorëve për bujqësinë në rastin e lushnjës. Ai donte të hetonte cilët janë faktorët që e çeverisin, e përcaktojnë, e drejtojnë inovacionin në bujqësinë. Ai u përqendrua te zona e lushnjës. Shumë interesante si qasje. Ajo çfarë duhet të theksoj unë këtë, nga viti në vit studentët më lejo pak në qoftë ne i shfletojmë një nga një këto punimet, unë do hap vetëm këtë faqen këtu, mjafton hapni një literaturë të jashtme, të fushës ekonomike, po flasim, jo të fushës sociale. Ajo çfarë është e rëndësishme është në punim pamja formale, ajo që e vesh një punim, pa aspekti formal, jo përmbajtësor, vetëm për formal, është që ne kemi abstraktin dhe ne çfarë kemi bërë? Kemi bërë një abstrakt më pak se të jenë më pak se 100 fjalë. Kemi fjalët kyç, kemi edhe klasifikimi jel. Kjo është risia e këtij viti që klasifikimi jel është përdoret gjërësisht në literaturë të huaj, duke e klasifikuar. Menjëherë, le të themi, klasa C është klasa e modelimeve matematikore dhe ekonometrike, dhe ti e pozicionon punimin tuaj me gjithë teorinë e akumuluar, gjithë dijen. Nëse që mos flasim për cilësinë e botimeve që ose vë ndryshim. Domethënë ideja është të shkrimi në temi akademik është brenda normave konform rregullave pa u zgjatur të zgjatur brenda kushteve. Duhet të theksoj, në foto ishte edhe Erion Kristo, ishte i pranishëm. Ai në fakt hodhi shumë kritikat. Ishte tha edhe një kritik shumë me vlerë. Por ajo që është edhe theksoj edhe Genti, edhe unë duhet citoj atë që ka tha edhe një profesor i nderuar tek ne. Botimet e tilla kanë cilësinë janë të veshur me elementet cilësor të tillë që si të ngjashëm apo të krahasueshëm me ata që botohen seriozisht edhe nga Banka Qendrore e Shqipërisë. Është departament kërkimi aty. Pra që mund të shërbejë si bazë të dhënave. Dhe ajo që më intereson mua përveç sajt, më intereson fakti që të di se si e shohin vetë studentët situatën ekonomike në vend, sektorë të ndryshme, cilat janë mënyrat që ata zgjedhin për marrjen e të dhënave, pra për hetimet në thonjza që i duhet në sektor të ndryshëm. Nuk e di ka caluar puna diku që tek marrja e informacionit, që tek marrja e të dhënave. Në studimet mikro ose makro. Po, më lejoni mua ta bëjmë kështu si. Ti je lideri. Ajo le të themi një përkufizim për kërkimin, që ti afrohemi. Një përkufizim më i pranueshëm për kërkimin është një proces, kërkimi është një proces përmes të cilit ne shtojmë dijen e akumuluar, e konfirmojmë atë ose e refuzojmë atë, Kështu në këtë përkufizim ne nuk përmendëm fjalën të vërtetë. Kjo është një nyje për ta kuptuar tamam edhe pra kërkimi nuk është domosdoshmërisht diçka që na sill të vërtetën absolute. Ajo është diçka domethënë jashtë. Por për sa i përket mund ta vazhdoj në linjë të asaj, në linjë të asaj dhe në përgjigje të pyetjes të dhënat janë në funksion të qëllimit që vendos kërkuesi, ose kërkuesi është si ai mjeku që do të një model. Ç'është patologjinë? Po, një model matematikor, ekonometrik thot unë jam më i miri. Ashtu siç thot edhe një sportist unë do të shkoj për olimpiad. Mjeku i thot dali sekond të bëj një test sa vrapon kështu më radhë. Këtë punë bën edhe kërkuesi. Është një punë kolosale, të themi drejtën. Është të shohësh me lupë. Për çdo pretendent, çdo model që është pretendent, duhet të fusin disa interval, disa inpute, si thua, disa të dhëna. Këto janë të dhëna, baza e dhënave. Në qoftë se baza e dhënave është që ne të
në qoftë se baza e të dhënave vjen nga një bazë e konsoliduar të dhënash, le të themi, nga Banka e Shqipërisë. Në gjykimin tim Banka e Shqipërisë raporton disa dhëna të mira, domethënë të vërteta. Pjesën më të madhe. Janë të vërteta. Jo të mira, domethënë po, të vërteta. Jo do të them, Jo të mira për të manipuluar media. jo të mira në kuptimin që mund të përdoren dhe mund të përdorësh ato edhe në analizën e të dalë në. Gjithsesi, e di çfarë doja se pyetjet fundit, meqense kemi të bëjmë me 2 djem të ri që ju shpresojmë që të shkoni lart e më lart, patjetër kanë nevojë dhe analiza e vendit tonë, duhet të ketë një analizë ekonomike të saktë, sepse neve në përgjithësi si ta shohim politikanë të cilët nuk kanë mbaruar ndoshta për ekonominë, që flasin për ekonominë, shohim njerëz të cilët dalin në ekran dhe thonë ekonomia jon kështu apo kështu. Si e keni pritshmërinë në të ardhmen? Dhe a keni bërë analiza politike të 2 planeve, programeve ekonomike kryesore, partive kryesore në vendin tonë? Jo ka rënë më. Individuale, kjo nuk. Po ç'është individuale, s'ka lidhje. Do të flasim, domethënë dikush të taksa shesh është e keq, dikush të taksa shesh është e mirë. Dikush që ky lloj taksimi është domethënë kjo është ideja, domethënë shumë mirë. 2 lloje taksimeve, 2 partive. Meqense jemi në një para zgjedhjeve, nuk është se do doja të përgjigja në po, shkurtimisht vetëm. Vetëm një fjalë. Termi taksë shesht është e gabuar. Taksa dhe tatimi është i ndryshëm. Në rastin e taksës së shesht, siç e përdorim, duhet përdorur tatimi i shesht. Tatimi i shesht. Është një në literaturë hapni këtë doni, është ndarë qartësisht termi taksë dhe tatim. Pra mos futemi më tutje si mirë është edhe. Rahman na dëgjoi mirë se ka pasur për një gaf. Në gjykimin tim se ju thatë progresiva po efektuosh çështje. Progresiva po i shesht, për mua duhet shtrohet diku tjetër çështja. Për jemi në një situatë problematike të ekonomisë shqiptare. Sa do goditje t'i japim biznesit, sepse jemi në një periudhë ku oferta udhëheq përpara ekonomisë, nuk duhet t'i krijohen probleme. Ashtu siç propozohen edhe nga institucionet ndërkombëtare, FMN-ja, mos ndryshoni sistemin pa u konsoliduar në gjykimin tim dhe besoj edhe Mondi konvergjon me këtë. Në gjykimin tonë është që pa në situata në një terren të ngjashëm ku është gati jo e qëndrueshme, sepse kriza e financiare përcjelli efektet në kreditim. E ngadalsoi atë që nga viti 2009. Kreditimi bashkëshortor. Unë thash kriza e financiare ndërkombëtare, shoqërore këtu, që të themi që është krizë, në qoftë se themi sipas përkufizimit 2-3 muaj rresht, duhet të kenë rënje ekonomike. Me dhënat e mia që kam unë, rënje ekonomike nuk kemi. Tani, se si është pritshmëria e individëve, gjithkush ka opinionin e tij, lidhur me situatën se këtë e lidh gjithçka me xhepin e tij, me absolutisht. Është individuale, është. Po, me Genti Mondi, faleminderit shumë qeshit. Shumë faleminderit. Duke shpresuar që faleminderit për ftesën. Vështrime të tilla, metodologji të tilla të ndiqen në vazhdimsi dhe të shërbenin si një shembull shumë i mirë. Shumë faleminderit, të përdorni edhe një term që gjurmoni gjëra të tilla në gjykimin ton janë gjëra të rëndësishme. Të paktën ne nuk pretendojmë që të kemi arritur gjëra të mëdha, por të paktën janë hapa të drejtë, diçka e të mirë. Dhe ju falenderojmë shumë. Falenderojmë edhe dekanin se na do e lëm dekanin më lart. Okej. Faleminderit çuna. Miq, jemi me horoskopin, bashkë takohemi nesër në orën 7 të mëngjesit. Kalofsh një ditë sa më të bukur.